Biznes njerëz dhe i rithemelimit, që vazhdon paguën lek për incinatorët. Prandaj themu që tuaj strada Ballshit, për këtë dashur protestë. Një nga kryetarët e bashkive sot, që është i rithemelimit, i ka vajs që në gush ka paguar paratë incinatorëve, që nuk ekzistojnë. Çfarë bëjmë tani? Të dalim atë në krah protestojnë deri në Lirë kur ki pagu vet? Nuk do të thosh ai, ne bëjmë detyrën se cili prindesh. Edhe një herë pra më kupton që po them këtu mungon koherenca, mungon serioziteti. E dyta, meqense këta thonë do të bëjmë protestë, nuk kemi asnjë detyrim shkëm protestë këtyre. Jo, protesta nuk janë detyrim në asnjë situatë. Jo, më jo, kemi agjendën tonë, ne kemi thënë gjëra siç janë për të. Dhe mbi të gjitha kemi bërë, jemi vetëm parti politike që nuk e sulmojmë spakun, por kundërshtim e mbështesim. Ne mendojmë që nuk zgjidhet çështja e hetimit, as përfundimi hetimeve, nuk arrihet te dera duke hetur sa shishe molotov, sepse do çfarë do bëjnë nesër? Do mblidhen me çeta, do hetin molotov, do ikin në shtëpi, do dalin para kamerave ta si heroin, heroin imagjinar, do vazhdojnë iluzionin të kanë. Do të thoni vetëm çështë protagonizmi. Po patjetër mos e shëqë. Do të ju për pashë zoti Shabani kishte një replikë. Sidomos në atë rekord të kraq që ka zotëri janë fjalë, se po të ishte Ali Mehmeti, them do të kishte një dilemë shkoja, se edhe gjej të respekt për djalin. Se nuk ka asnjë që ka kosore, nuk ka ato problematika, nuk ka qenë njëri i përzier. Po ku shoh të parë, ti s'pari do të ikje nga funksionat që kanë parti për shkak të humbjes. Po këtu humbja është bërë rrugë, është bërë tradit. Bile sa më shumë tumësh, aq më shumë hecën te djatha, bën karrierë. Kjo është situata këtu. Do mund të shkoj të bashkohem këtyre për çfarë? Kjo është standardi të gjithë të djathës, besoj. E djatha thashu, nuk thashë e majtë.